Por që çohet Vetoni, në orën 7, me mëngjesit e me shku me një kurs gjuhës angleze, domethonë nja 6 muj ditë, veç atëherë ka një. A ki me nda diçka sonte në Original Show, krejt originale, pak ma të ndishme, po që se din grejot, që kom i morë vesh pe që ti ma beti që i kem bashkë. Nështë Naj, po. Naj shmongje, naj huqje, naj diçka të qëllim, shme normalisht. Me të thonë drejt, nuk e di që ka diçka që ajo nuk din, sepse që jemi rritë bashkë, domethonë, neve na ka lidhë shkolla mesme, nuk e kum pas qëllim ato, asnjëherë, unë e kum pas shoqe fillimisht, edhe që shumë kam arrit me kuptu që është dikush në atë shkollë, kam kuptu pi nanës saj, edhe babës, jemi taku miqësisht dikun edhe më thotë që ku je në shkollë, mjekësi, edhe thotë i kemi registru edhe vajzat mjekësi, edhe unë kujdes në fort të më, mirë shumë. Ti me një gati shtagën, grepin, atëherë. Po, e na jemi konë gjithëherë kështu si shok, shoqni kështu. Për mu, me arrit me mu bind që unë, ajo du të me konë fati jam, unë jam konë një mbledhje, jam hy kështu pa Ajo fati jëtë e ti taksirati saj. Taksirati saj, po. Edhe jam hy në me një mbledhje të shkollës, ajo ka qenë kryetare e klasës vet, edhe për m'ja kuptu nivelin e mirë që e ka ajo që mu më përshtatke, e kum një kur u çu prezentu si kryetare e klasës, refall. Domethonë, e gjithë prezentimi saj ishte i jashtëzakonshëm. Ty të ka do. E unë për ati momenti, jo, këgja, këgja. Edhe një ngjarje tjetër që. Interesant që është po të bike i farë perde, këtë s'po shishe. Këtë po hupë këtë njëri. Une, zakonisht njëna që flej ma shumë pak, ma gjumash, në atë kohë, tash çona ma herët, po në atë kohë flejsha shumë, po mora vesh që ajo është regjistru një kurs, ishte ardhur një angleze dhe një familje organizoi kurs i gjuhës angleze. Edhe tash mora vesh që ajo është e regjistru. Edhe kisha një lidhje të qaj që organizoj ke, edhe mora vesh edhe i thash qysh a u regjistru Mimoza, tha po. Thash qysh me më regjistru edhe mu. Edhe më regjistroj. Për që çohet Vetoni, në orën 7, me mëngjesit e me shku me një kurs gjuhës angleze, domethonë nja 6 muj ditë, veç atëherë ka ndodhë. Sepse ishte mundësia e vetme për me mujtë me ofru ma tepër të Mimoza. Se thojnë me gru, do të pas i gjuhë të përbashkët. E kënë pas gjuhën. Gjuhën angleze. Angle... Po. Në të kur pa ta regjistru në gjuhën shqipe, përveç gazetarisë, po më thot baba, tha, qa po lipë, tha, në gjuhë shqipe për bjerë, tha, s'po di shqipe. Shqip, po bre. Po ja thash, o babë, thash, qëre, thojnë me gru do të mi pas i gjuhë të përbashkët. Po bre. Ne tani ke fati me gru, takum në fakultet, fakultet. Gjuhë shqipe. Na fake të aksiratu që dush. E, po dash kemi pas i gjuhë të përbashkët. Po, na e kemi anglishtën. Anglisht. Me thonë drejt, nuk është që kemi mësu asnjëni tani, se tani une edhe ato detyra që dash kemi bo, mi bëj kemi Mimoza, nuk kishim kohë për me mësu shumë tani, se e di, ka desh Zoti tash unë kam një familje shumë të mirë me ta, edhe mbështetje shumë e madhe.